prerda këtu mendova që do të fillonte diçka kështu. Po megjithmonë ka filluar me një emocion shumë i lartë. Ka filluar me një emocion dhe megjithmonë u emocionova që nga materialet që pash, që nga fëmijëria ose më që në fillim që kur ndodhi qyteti. Që nuk ka thënë për shumë, po është pa diskutim i dashuri për mua. Po për mua dhe më i bukurin botë. Korçë. Dhe Korça më ka dhënë atë që rallëherë ta jep në qytet. Rallëherë t'jep atë dashuri, atë respekt. Edhe në fëmijëri, edhe të shti. Më ka dhënë dhe më ka nderuar me çmimin më të madh që mund t'i jap një qytet, një qytetari. E thash Korça, se Korça më dha titullin qytetar nderi. E, ju ka dhënë, duhet... Mimi, nuk po e zjasmë se pasaj, unë jam i qikë polemik... Qyteti im i lindjes, qyteti im më i dashur, qyteti im i bukur, kaq. Sa e vështirë është, ti ishe gruaja dhe ti është gruaja e Roland Trebickës? Tani, në qovë se do flasë që ti është gruaja Roland Trebickës, si Roland artist... A, si bashor, to? Po e lëmë ato? Po ka lidhje? Po. Si artist nuk mund të them që nuk ka qenë e vështirë, sepse... kam jetuar me emocionet e çfaqes të roleve të tia, të tërmiqve ti, se Rolandi kishte një gjë përveç punës vetë, kishte edhe një prekopim për tër grupin që punonte dhe besoj se tër njerëzit që më dëgjojnë e di që këtë e them në mënyrë më të sinqertë. Po, të them sinqerisht, Gjergje, që kam qenë e privilegjuar. Kam ndjerë jashtë masë emocione, kam ndjerë jashtë masë dashuri, kam ndjerë jashtë masë respekt. Në të njëjtën kohë, si që mirë të Rolandi dhe unë, pavarësisht se në natyrën time nuk ishte që të ndalonja kur përgëzonin Rolandi timin e dhe, po në vlerësimin që bërnin Rolandit, unë isha shumë e nderuar. E ka dashur atë profesion dhe ne të tërë e kemi dashur, jo vetëm unë, po dhe fëmijët e mi, e kanë ndjekur, ne i mësuam fëmijët që të vegjël që të mirim teatër. Fëmijët e mi u rritën në ato bord të teatrit, e duan shumë teatrin, i respektojnë shumë miqt e Rolandit, edhe Manjola që është në Francë, komunikon, respekton, edhe kjo që kemi këtu. Tani të them si Rolandi, nuk doa them si Rolandi bashor, them si Rolandi njeri, Rolandin karakterin e vetë është i vështirë. Se është artist, nuk ka artist të thjeshtë. Unë e kam pranuar ashtu, sepse ne jemi njohur shumë të vegjër me Rolandin. Dhe kure kam njohur Rolandin, a ishte një artist në... ishte një aktor në estrad. Parantez, ja se arova t'ju thosha kryesoren. Ne nuk po flasim, pa përmendemra se do shta Gjel Hatri, ne nuk po flasim për një aktor të zakonshëm, nuk po flasim dhe për ideal super i bukur që e kishe qef gjithë. Tani... Ti themi gjera, se këto i di nga aktoret, nuk jo them emrat, do të them puntatën tjetër emrat, thua, i di nga aktoret që ëndronin të kishin afër Roland Trebickës. Këtu ishte pyetja. Tani ishte i bukur. Të dy ishin të mirë. Ishte dhe është, është. Po ka qenë yll. Të si, yll ka qenë. Nuk mund të them që nuk... Gjelozi nuk ishte? Po thua e vileta se nuk... Nuk mund të them që s'ka qërë në bukur. Nuk në digjojnë shumë, një në shumë. Po, në të rinjë, kur ishim të rinjë dhe unë, nuk ma mëndja që këti njeri u t'ka ishte bukur t'i ngilin sytë në një... kur kishe mundësi, kështu që e gjetëm njeri tjetëri. Të them sinqerisht në... Rolandi është t'i vështirë. Prandaj do një ka shumë. Po t'ishtë ndryshë zë da donë. Këti ndoshta i vjenzor. Jo, jo, nuk besoj. Nuk besoj, nuk besoj. E kam dashur. Që më duhe së duhe dhe mame që po më thua. E kam dashur, e dua, respektoj. Këtë ma kam vërë në duke të tërë miqtë e ti. Në momentin kur Rolandi kishte çfaqje, sidomos një moment kur u shkëput dhe pjesën më të madhe thuasht robave do t'i mirte nga shpia, ishte një përkujdesi e zako, e bënja me shumë dashuri, sepse deshta që t'ishta më mirë nga të tërë. Tani...
Sa fat ka një mashkull si Rogan? Ka, është që ki vështirë, me gjitha tërë, ne edhe fëmijët dhe të tërë e tolerojmë. Jashtë mase dhe mbi tëra, është ajo që thëtë ju. Gjërësa fëmijët e pranojnë, e duan, respektojnë, ashtu si që është, unë... E pra kjo ishte gjë më e madhe, dhe ju dollët në fundë, u bëhe prisja, që ta duam njeri unë për atë që është. Se është gjë më e bukur. Është gjë më e bukur që ekziston Rolanda apo jo. Mbas po flisim përpara se të futeshim në intervistë dhe e tham që mbas një njeriu të madh, një mashkull nuk bëhet i madh pas pati një grua të madhe. Nuk e di, është në skenarin tënd ose jo, s'kam skenar. Po vetë desha të plotësojmë diçka violetë këtu. Ashtu është, ne jemi një jetë shumë të rinj këtu kështu. Edhe unë s'maj mend, ma ka shprehur dashurinë, e kam shprehur, po më duket se ajo kjo ma ka shprehur. Pa rëndësi ka. E pas për bisë. Unë po ishte dakord. Unë, e po, nuk sa të mendojmë. Po pra. Problemi është që unë jam i çik i vështirë, si natyrë, unë dim shokët, miqë që më njohin, jam i çik i vështirë. Jo se duhet të bëhem i vështirë, po jam natyrë, ti jam i çik i vështirë. Po nuk do ishte i talentuar. Jam i çik i vështirë. Ato që janë pa talent nuk janë. Në këtë drejtim Violeta ka meritat e saj, sidomos edhe fëmijët që mua nuk e di, e tha Violeta, po unë jam i çik i përkëdhelur i shtëpisë. Unë në vend përkëdhelshin fëmijët, përkëdhelsha unë. Jam i çik i vështirë. Megjithatë dua të them gjë, domos më takon ta them, meqenëse më dha mundësia. Që nga familja për shkakun kam pasur një kënaqësi, kam pasur një qetësi, kam pasur një rehati, kam qenë shumë komod në këtë profesion. Nuk di të jem cënuar paksa një sekond në atë që duhet bëja unë për skenën. Nuk jam cënuar një sekond, të më thonë, po pritur se ka dhe orar për bukën ose ka orar dhe për fëmijët ashtu. Në këtë drejtim kam qenë jashtë fare. Do më thënë i privilegjuar, po themi përkëdhelur, do më thënë nga familja ime në çështjet e profesionit, kam qenë, do më thënë, më komod se ç'duhet. Më komod se ç'duhet. Dhe, si tu është këtë, e kanë, si tu është, parë dhe të tjertë dhe e dinë të gjithë të mua betë, do më thënë që unë kam qenë, nuk, kam qenë një ndime madhe familja. Dhe, në rrath parë, falenderoj Violetën, se për ertë parë që po e falenderoj, dhe sinqerisht po të them edhe gjithmonë me humor, thesha kështu, më theshin, po mirë morë buri dhe okë, po përsi s'ka sa një fjallë të mirë, 25 vjetë, kërë një kështu, për qënë si katër shumë të duhet të thuash fjallë në mirë, jo kam thonë dhe më biseda shokve, e ke kështu? Jo, thesha, pëse duhet të thuet kjo fjallë në mirë, rëndësika që bënë, jo qështua, rëndësika që do më thonë, gjithmonë a shikojmë bashkë, në kohë të lirë, kafe në bashkë, gjithë bashkë. Pse duhet të trumpetoj me të madhe unë për Iksin ose për Violetën ose Violeta për mua? Qënë si ka? Të drejtë. Po mi më thotë ka njërë fjallë në mire, dhe më dhe një intervjist, përmëndet familja, edhe më përmëndin këto dhe më kur ndajshin këto qëmime të Oscar. Dilin këta artiste më dhejnë dhe gjithë gruaja. Mole i thonë? Mole i thonë, pa tokë që dalin ke Oscarat, me gratë i edhishin pas i jave pasaj. Ja, këtë dësha të esha. Mole, falenderoj, dhe Molja Qan, Molja, ati e në salë, Molja Qan, bo, të thua shi. Të nesë me marim veshë me Mole në Shëndara. Po, pra, fikrisht. Që vlerë kisha ju, falenderim, që vlerë kisha ju loti Moles aty, kur të nesë me në ndanë ata, ata më të përse 3 vjetë nuk shkojnë. Sa bukur e tha, më prandaj nuk e them se si jam si ata, se zondajm kur. Kjo është ideja përfundimtar. Jo, po jo unë, po ne si kombi jemi në qikë, që të thuash dhe më thënë, ore, ne jemi që kanë dhe 70 vjetë martuar, dhe nuk i bjen gjokësit. Ata me 6 vjetë, kemi 6 vjetë, mas një kohet i gjatë unë danë, thënë. Qëko e gjatë 7 vjetë? Këtu ka 70 vjetë. Në dimër verë flemë bashkë, mirë dimër se është ngrotë, po dhe në këtë 20 gradë bashkë. A ka më vlerësim dhe më për familja, reciproke? E vërtetës, su e vërtetës. Pa folë, shumë trompetoj, duan, më do. Ja, unë mendoj që shprejet dashurisë Violeta më e bukur se kjo.